7 lëkundit e tjera sismike janë regjistruar gjatë mbrëmjes së kaluar në Durrës dhe Tiranë me epiqendër sërish në detin Adriatik. Lëkundja e parë dhe më e fuqishmja ka qenë ajo e orës 00:48 minuta me 4.3 ballë të shkallës Richter, sipas të dhënave të raportuara nga Qendra Europiane e Sismologjisë dhe Instituti të Gjeoshkencave. Lëkundja është ndjerë fort edhe në Tiranë. Epiqendra është regjistruar në detin Adriatik, jo shumë larg nga bregdeti i Gjirit të Lalzit, 16 kilometra në veri perëndim të Shijakut dhe 32 kilometra në veri perëndim të Tiranës, me një thellësi prej 2 kilometrash. Intensiteti sismik ka vazhduar dhe gjatë orëve në vijim, ku janë regjistruar edhe 6 tërmete të tjera me magnitud nga 2.1 deri në 3.7 ballë, i fundit i regjistruar në orën 09:47 minuta të mëngjesit të sotëm në zonën e Klosit, 27 kilometra në veri linje të Rrëshenit. Lidhur me këtë situatë në një lidhje telefonike për Report TV, ka folur sismologu Rapor Moni, i cili ka qetësuar qytetarët duke u shprehur se nuk ka vend për panik. Sipas tij, duke marrë parasysh se epiqendra e tërmeteve të fundit ka qenë në Durrës, banorët e zonës nuk duhet të shqetësohen, pasi në këtë qytet ka histori me tërmete më të forta ndër vite. Situar dhe deri tani janë regjistruar 516 mbas çdo ditje, nga të cilat 3 prej tyre kanë qenë me magnitud më të 4, siç ka qenë dhe ajo e mbrëmshme e orës 1:12 minuta. Një aktivitet normal është një aktivitet në bazë ngjitje kryesore që vazhdojnë do çdo ditë, të cilat vazhdojnë me ditë ose me javë, po kuptohet që numri i tyre vjen duke u zvogëluar. Ja tërmete që vetëm dihen, por nuk kanë efekte dëmtuese. Zona përreth Gjirit të Lalzit vijon të jetë me intensitet të lartë sismik prej 2 ditësh, ndërsa ka shkaktuar dëme materiale në disa banesa të zonave përreth.